që e ke fituar edhe një garë që ka organizuar Komuna e Prishtinës gjatë pandemisë. Po. Për koverin më të mirë. Po. Apo na kallëzon pak për çka bëhet fjalë? Po, ka qenë një grup që e kanë krijuar në shtëpi me neve, që atëherë në Mike, jo, po? Prill ka qenë që atëherë, edhe kom këndu një kanë ku në kështu për veti, as pak se kom pas men me postu, po mande e kom postu në rrjetet sociale dhe kur e pash qatë garën, dhe dashta me postu edhe qatje dhe e kemi fitu në fakt me dikon tjetër, edhe ai bashkë e kemi fitu. Po, veç...